Petra, ju falenderojmë që këni ardhë në këtë tubim për t'i dhënë nderimet dëshmorit tonë shokut pari fazliut. Na quajnë nacionalist, na quajnë terrorist, po s'na nuk na quajnë ta krasojmë Balkanin, Kosovën me Afrikën e Jugut, ku popujt e mbar botës shkojnë në shekullën 21, këtu vritet, këtu maltretohet lulja me bukur e Kosovës. Dëshmorit të lindin nëna në laushën trime, të edukojt po dujela heroike, të madhrojt Prishtina kënore. Të vranë trastarit në kodrën e djelit, nuk danin të dëgjonin këngën e bilbilit. Ajo këngë madhështore ishte prore qartë. Jo nuk e japim gjuhën e nënes, jo nuk e japim flamuri kombëtar, jo nuk e japim Kosovën heroike, në bit e saj jemi shqiptar. O martiri liris, ditë nëntori ishte ajo ditë, ku tradhtarët dhe zhëtorët e tyre, trupin tënd të njom e shtrinë për dhe në kodrën e diellit, ku ti ashport e deshe e për ty u bë kodrë e gjakut. Oro hero i popullit, armiku, shërptarët e tyre, në mënyrën me varbare, mu në lunën e rinis, të shtrin në varë, par ideja dhe vepra jote, dhe ti, o dëshmor, jeton në zemrat e popullit shqiptar, ku më së miri dëshmon, ardhja e motrave dhe vlëzërve tu, të gjithë të betuar, që rrugën tënde të vazhdojnë, dhere në pike në fundit të gjakut për liri. I kujtojmë dëshmorët Kosovar, i kujtojmë dëshmorët Lapjan, motrën dhe vlëdritan. Alia Jeti, Pari Fazliu, Bedri Sokoli, Aprim Gjitia, Mehmet Ejupi, Elbete Umolli, dhe të gjithë atyre të ranë për lirin e Kosovës. Lafdi! Lafdi! Lafdi!